Në vendin tonë, si në shumë vendet të tjera të botës, kanceri vazhdon të jetë një problem i shëndetit publik. Si pas onkologes pranë Spitalit Rejonal të Shkodrës Daniela Bega, në vendin tonë ka një rritje të numrit të personave të prekur nga kanceri, prandaj nevojitet një promocion për parandalimin e saj, ku njerëzit të njihen me shenjat apo simptomat e kësaj sëmundje. Tumoret janë sëmundje shumë serioze dhe është vërë jo vetëm në vendin ton, por edhe në vendet e tjera, një rritje e numrit të rasteve ose të personave të prekur me kancer. Prandaj ka shumë rëndësi që të bëhet një promocion ku njerëzit të njihen me shenjat dhe simptomat dhe të kenë më shumë informacion se kush janë shkaktarët e kancerit, se si mund të diagnostikohet në atë stadin e hershëm, sepse në momentin që sëmundja kapet në stadin e hershëm, edhe mundësia për të kuruar është shumë e madhe. Më tej ajo përmend organet e njeriut në të cilat është më përhapur kjo sëmundje. Tumoret që kanë ose një incidencë më të lartë, që themi në gjuhën mjekësore, ose që numri rasteve të prekur, numri rasteve që janë të diagnostikuar me tumore, është e para, vendin e parë është kanceri i pulmon, i mushkërisë, pastaj është kanceri i gjirit, është kanceri i traktit gastrointestinal. Pra janë disa lloj tumoresh të cilat është vërej gjatë viteve të fundit që numri ose shtuar rastet e reja. Kanceri është një term i përgjithshëm për një grup të madh të sëmundjeve, ku ka më shumë se 100 lloje të kancereve. Kjo sëmundje mund të reduktohet duke rritur njohuritë mbi shkaqet e kancerit, si dhe ndërhyrjet për të parandaluar dhe për të menaxhuar këtë sëmundje, që është gjithëpërfshirëse.